po pastaj ajo do të rrejë që të thuash se sa të dorëse, kjo është problemi që edhe ne që jemi në sektorin privat e ngrem. Edhe mes nesh, sa do ndikoj rritja e pagave në sektorin publik në sektorin privat. Po mendoj që lidhja është reciproke, edhe kur rritjat ndodhin në sektorin privat. Jo gjithmonë është reflektuar në shtetërorin. Po reflektohet më pak, por edhe tani nuk është se ka një reflektim, një lidhje shkak pasojë 100%. Por në fakt kjo rritje në sektorin publik do të japë një tjetër dimension dhe vetë konceptit pagave. Duke rritur nivelin e pagës minimale, 40.000 lekë, 45.000 lekë, në i farë mënyre ajo shtym pastaj edhe gjithë sistemin tjetër të pagave. Dhe natyrisht biznesi në Shqipëri, sektori privat, e edhe për arsye të vështirësive për të gjetur punonjës kualifikuar, apo dhe thjesht për të gjetur fuqi punëtore, do jeti detyruar që mekanizmin kryesor për të mbajtur këtë situatë dhe për të pasur numrin e duhur të punojë, sidomos ato të kualifikuar, duhet të rrisë pagat dhe besoj që do të rrisë se nuk ka zgjidhje tjetër.